Produkta nën në emrin i lache bio që shërojnë së mundje e bëjnë mrekullira, shohim ku do në rjetës sociale. Fare pak informacione lidhur me përbërsit apo originen dhe shumë detaje se si të bët për dhe se si të përdurën. Së fund mi kemi hasur në dy biznese online të cilat pretendojnë se i lachit e tyre shërojnë gurët në veshka dhe tëmth apo edhës ma dje në postimet e tyre ku reklamuat produkti, su so, e se ila është produkt natural bio 100% halal, pa as një shtes alkoholike, kimikale, shkrin gurët në veshk edhe dhe zë dhe në kanalet urinare. Kiksi i infiltruar si një qytetar në nevoj për të ashtuqua i trat me këtë farmaci online duke bërë pyetje e duke kërkuar së qarime rrëth produkti që ata e shisnin. Për shëndetje, jam e interesuar për produktin që e keni në faqen e juaj. 13 euro është 100% efikas pa asnje efekt ansor. Qka ka në përbërjet e saj, a mund ta di? Nëndë bimë malore. Cilat tjena të bimë? Bimë malore. A ka efekt me njëherë apo jo, se po më duhet për shpejt? Po, për dy javë. A mundet me pas efekte ansore? A ka pas efekt të mirë të se cili klient? është bio dhe efektin e ke 100% vetëm të përdorët si pas utëzimit. nuk ka asë një efekt ansor. Qërë duhet me u përdor? E përdor gjusë gotët të qajit u i të vluar, me gjusë lugët të qajit i laqë vetëm në mëngjes para bukës 30 minuta. A më duhet me u konsultu me ndonjë mjek për këti laqë a ka nevoj? është bimor, nuk ka asë një efekt ansor. Nuk po guzoj me porosit, pa i ditë saksish për bërsit, andaj edhe për pëz. malore. Jam allergjike në disa bima, ndaj po du me ditë sakë që farbime. Interesimin tonë unë e vazhdoam edhe në faqen tjetër, por këj komunikim nuk zgjati edhe shumë. Shici si kërkon me herë detajet e adresës, për dhe isa kiksi kërkon së qari me rrath përbërje produktit halal. Ndonë se në postimet e këti biznesi shkruet se garantuet 100% cilsia e tyre dhe se e punojnë me shumë dashuri. Në pjetin tonë se qka përmban kjo i laqë mreku liberës, me që se jemi allergjik dhe mund të nabëjt dëmë, personi i fshirur pra këtyre faqave misterioze nuk pati një përgjigje të saktë. Për shëndetje, jam e interesuar për produktin që e kini në faqën e juaj. Po, për përosit lutem, na duhet qytete adresa dhe numri telefonit. A mundem një herë të di se qka ka në përbërje? Bimore. Saksisht qka, se jam allergjik në disabim e ndoshta apo qëllon dë prej tyre dhe si duket pjetjet e kiksit e irituan shqicin, i cili nuk the u përgjigje që të interesoj nëse ne donim të ablinim produktin apo jo. Mirë po, a duaj që të aprostis në më vërtit produktin? Donë se me shumë pak informacione lidhur me originën dhe përbërjen e produktit që këta persona thonë se e punojnë me shumë dashuri dhe me cilësi halal, duke se gjatë zhvillimit të vëpëntarisë së tyre nuk janë përbalur shpesh me pyetjet e tila pasi që Kiksi pranoj përosin, i u këthyje për sëri komunikimit në rjetë sociale. Kësaj radhe për t'ju treguar se realisht kërkisa për blirin dhe interesimin rrath produktit i nga redaksia e Kiks Kosovës. Njëra nga këto faqet, cila dalojnë vetëm nga fotoja e profilit, ju përgjith Kiksi duke thënë së deri në fund të javës e ka të pa mundur që të përgjigjet. Mirë po në opsonin tjetër se ata mund të nadërgojnë vetëm një përgjigje me shkrim, dhe në momentin kur po transmitohet kësorje, kjo, kjo faqe nuk ka këtyre përgjigje. Për dhe isa njëra faqe nuk hezitoj të nga përgjigjet ndonë se nuk arritëm të marë një deklarat, faqe atjetër shkoj përtej dhe nga ofendoj. Të dyja këto faqe publikojnë të njëtat postime me karakteristikat e ilacit, duke bërë të duke se prapa tyre qëndrojnë personat e njëtë.